Kuku për mua. O pasha që djalë që e kam një, di ma shpejt të ardhe ka shumë të Lipjana. O kur e pash, djalë është tri këtu e di, tha me zitë. Ma mi me mjekë zitë si djalë që kom pone. Që të nër lastik bre rrije, vetë ta me që të mjekë më shleru që shukon. Drutë shkojna me djalë, i bojna, unë i boj, djali bjen shpe. Po vëllai kena palu, pak që aty. Po e letë ka jam edhe pa, me qiri rri. Dhe këto ka qef më shumë me hec pak. Po edhe me hec, na se lajna me punu ma. Vetë për të me qu, me bë të pare me qu në për mjek. Nonën e smut, babën ka dek, qysh jam ka dek, motra ka dek, vetë unë jam. Përshëndetje miq të dashur, kemi ardhur në komunën e Lipjanit, saktësisht në fshatin Sllovi. Kemi ardhur me vizitu Ismet Gashin i cili e ka gjendjen të rënduar, të rënduar ekonomike dhe shëndetësore. Për më shumë detaje ndiqni storjen e vazhdim. Përshëndetje baca Ismet. Qysh je ti? Mirë, faleminderit ju. Valla gjallë. A po na tregon pak për vështirësitë tuja? Po unë jam me sheqer, me tension, me një Që sa kohë je? Unë jam që 3 vjetë që është. Do me thonë që 3 vjetë nuk po. leviz, nuk mund... Ja, ja, me leviz, kum leviz, kum hec, jem shku me i bo të dru për dhime. Edhe më ka kapa, kapa. E atë me hec, hec. I thash djallit tash, që e tash me të së spadit unë. Zbash, që e tash me me kërë. Edhe e mund gjallë më ka mo një kërë. Më ka pru të shpia, jem ra që atë punë fjetë. Kur jem que, ka ma hec sëmë punë. Të në atë mesë, dëra më ka marrë. Jem shku na për mjek, pare s'pata, veç me këcija. Ja, veç me këcija. Shka veç me në këcija. Të në një mjek më tha, shko bën një analizë, të s'kam pare. A i thash në shko e ka. A gjomi ashtë i ta marrë se t'joni, ba, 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 s'ka. Po, Do me thonë ti në mal je konë tu punu ku... Në mal të prej dru për veti. Je lëndu. Jo, vëllai, ku gjasë jem vravas. Sëri që shumë dha. Veç njërë më kanë mirë me amë, edhe e mund, i këmon dhe më që s'po në kom. Qatë shpejt që i më murë. A... Mendët e më ka qitë djali në asfalt. Si më ka qitë në asfalt që të ashtë. Jo, po esmi këtë është. Po çfarë të esmi është të që të mendit të i dola, e mund të do orë një kërë për i orbice, më ka marrë. Dhe më ka pru të të shpi. Kur më ka rëzry këtë, A, thash, a ki Isme, thash, se di, më më është, të për i duke, thash, më roki. Ja, në lash ti mrana. Thash, jo, dhe se heci. Edhe jem hinë komën durë mrana. Kje shaki, thash, po më rova kejt. E kom thirrë një farmentori më pështet që atë, që zonë pak si klapem, e, dora, janë i si moment. Ashtë me në të me të rusku që në mirë. E sa koma në qëtruë se për të duhet shmërë. Edhe po që zotin 5 ditë mo, kur hajnë vetë që. A të kanë ndihmu dikush? Ja, jo. A je konë komune, ke bu naj ankesë diçka? Ja, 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 s'jem konë kërkun heq. Se s'ko mujtë me hec. Sa po mundesh m'ja dalë për me i bo kontrollat? Hec, s'më po muj m'ja dalë. Hec, bash e qeku i kam analiza se nuk më bërë, se s'po ka. Katastrofë. Do me thonë që 5 muj je qështu edhe kërkush nuk të ka ndihmu. Kërkush e që e mirë për hartë, se si më s'po në një njeri i hartë i zvjen, Allah e mirë për hartë, ty për bukë në thotë, për hartë, që më bëllëm gjë, Dje viti unë thirri njëni dhe ku më tha më njëri e që. A shu i sola është nuk të bjenë aty. A se s'po të thëmë ku gjë. Do me thonë ka prej njerëzve që edhe nuk të besojnë për po, gjendjen po, tonë ekonomike. Po njëni më tha, ti në rejtë dhe letra me shku të mjekë. Ta amerikanë më kanë dy dhe një 200 euro. Për më mbo operacion. Po s'më pja dalë, s'më pi bëj. Do me thonë kërkush nuk të ka ndihmu? Ja, kërkush e që bile dhe do hënë kam. A të përkrahin, jo, vllaznia ose jo, a të ndihmon dikush? Jo ti me qaj që ka i lavë jaj pak, a e ka një nanë smut, kur që heq. Veç katastrofë. Cili shkon mesazhi yt për njerëz që të shohin? Po i kisha lutë me m'nimu me kush ka mundësi. Unë s'pi lypi shumë bre, 1200 euro, për me shku me jetë në Francia. I nderum, apo na tregon për çka ki nevojë ma shumë ti me të ndihmu njerëz? Vëllai nevojë, kam unë edhe për harq, edhe që atë 1200 euro më të mi bo, e me shku me në Francia. A i ke shkrujt najherë naj shoqatës bamirësve për me të ndihmu? Jo, jo vëllai kërkuj si më shkru. Se s'di, e para pikë s'di. Që por të kërëm të që Ose a ke dalë me lyp ndihmë, ose a ka dalë jo, bashkëshortja jote, jo, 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 jo. E kom bo një farë dhatë një që aty kom qitë, kur vje se ka kështë. A je mirë ti? Mirë, faleminderit. Vallahi mirë, me thonë. Haj për veti në, ka me ba për burse. Na tregoi pak edhe bashkëshorti yt për kushtet ekonomike, për gjendjen shëndetësore cilën e ka. A mundesh me na tregu edhe ti pak për to? Una, une mos me konë djali, kuku për mue. Jerona ke. O, ljo, sho konë. Me, e ka po me qëna te të shpareti o sjellëm. Te, te, po kanë... Po kanë që me dalë për jashta, ta ta keli derën. Te, ku me rejtë vetë vetë? Edhe s'po gëzojna me lanë vetë. Te të shpareti, ka pe karrikën, e kapun kadal kadal, kadal kadal, që në konë kadal e mojna n'dyrë, i ranë. Kështë ka me te këta. Sa pe ki vështirë m'u kujdes edhe për to, edhe gjendja ekonomike jo e mirë. E mirë, e mirë, sa të herë, Allah, për neve, ja, edhe për to që 5 muj, vështirë për ta. Për ta e, për djale për mue, për 15 euro është ku sad, në shi. Po i nëngë halosin e orë. Ta se të slavë të kështë e lirë që pa e mushë. Qa dhe ti? Lashtirë. Edhe... Kërkush nuk ju ndihmon? Jo, vëlla, ja. O, o dal një ditë në bar, ava karrikën, e qova karrikën. Te qova, o dhe uj, ani, kur qova, ora, me karrikë dhe ke. Balat, e i raun, nga djale nga, me në qena i knashti. O pasha që djallë që e kam një, di ma shpejt të ardhe ka shumë të Lipjanën. Në Prishtina. E morën, unë e meta veç vetë. Më shka me thirë, si bëj ke telefon, tha, po, ba, njeri pa pare, se me ko mjek i qyrin. Po i në tha, erdhën, shka ka për babën? E erdhën, i në s'ka pare. Pje që atërit, edhe mirë, s'o bo korë. Do me thonë, as në kontrolla nuk për morin veç për shkak të pare. Vallahi, edhe pa pare, njeri pa kere, kjeri për doj ke pare. Pa pare s'po të qanë kërkër. Një mjek unë ka kry pa pare. Një mjek po, se si a hupe, një mjek po. Kontrollat më ka bo pa pare, më ka humë, mërzi së më vjen, për çdo ditë hajde. Ama, dializët më se së një bën. A keni vu naj kun ankesë, me thonë që kjo është i palëvizshëm. Jo, vëllai kërkon, se si më stresi vetë. Do me thonë s'pi merr kërkush parasysh. Jo, ti do. Tha një unë dje që foli, tha jo, mirë, tha je. Do me thonë as nuk pja besojnë gjendjen cilën është. Jo, vëllai. Mirë, tha, na le telefonin mirë, mirë u krye. A ka dikush që vjen edhe ju ndihmon me sa do pak harq, ose rrymën me u pagu, ose diçka? Jo, vëllai që kom thirrë Zafin. Zafin. Zarfin. E kom thirrë, tha shoti, do më të ashtë burë, se më që e alit ka Zafin, po, po. Ja, faleminderit për basit Halil, basit Halil Kastrati, që po jo, tha, se unë për që të punë sem, Pse tha jo? për shpia, për Po, e për sëmurë. qëta, është më... E pse ju ka refuzu? O, Po, një e thirrë Halili, zdur Halili, dur një punëtori. punëtori. Do me thonë as Halil Kastrati juve nuk ju ka ndihmu. Ja. Po Vështirë. merr buk një një dhash. Unë si që krej dhash me marrë buk një një, s'po dal heq. Ka 10 euro një dhomë dite, 10 euro në së mi ha. Shka në hanë, tha një një, e tash të unë me shka me shku? Jo, ma mirë i pa hamër, si për shkësh atje. Me shkajlje keme, pa kerre. Sa po mundet me dal me hapa, me... Heq, po qyshën tjeta, po drejtë të të që... Do me thonë veç me një social jeton. Veç një social, Që- 90 euro. Ky është ati qesën e, se ti merr Do të një vë. djali, ky e, ky o krat, 20 euro i kanal, tjetër sen për gjështë. Tak, tuk që dalë për cigare, delë, mos doli, rrën. Allah, Jo, për ta, për ta keqe, për mu keqe, për djo keqe, sot në shi u shkua. Te djemë, ka dhe për dhe. Edhe ajo është i sëmë për një si. Edhe djali është i smur. Po. Me që për të Çka është problemi i tij? Në sygjë, O, ka, e po pas një tri herë në Turqi. Do me thonë e keni pas në Turqi. A ka pas rezultat? Po, i ka një mu gjinja faleminderit, po në një Do me thonë është shumë e vështirë për ty si nonë, si bashkëshorte me i po dy të njëjtë në kohë që ka nevojë për Mërë kjeje për këmë, po. Po kur e po, është djali shtri këtu e dita me zitë. Edhe vila, ma mirë me mjekë zitë si djali që kom po ne. Unë s'kom po këtë të Po shtri të pi, e losha me shampon, e zisha me leo, a po vra, po mbrane në unë, thash, kallëzam se ty vetë. Me në qenën e i qanë. Thash, si të vëron të në gjithë një më vëgël. U konë të të herë, se të ja hupi gjenë me faleminderit. Më ka qua. Veç vetë kom nejtë, që, që të këlybe. Djali me bë vetë u shkue. Sa ka nejtë një Po një. që edhe kje bibi sëvi që ta peta. Që, që, një që me. e shtëpia është e juja Ke. apo ju kalon dikush Ja, me ja, e ja, ja, kje. Njëni ma ka marrë ujë këto, edhe një ohër që të, shpijën e vjetër, Ka thonë delni si pja arkera. se e arkera soj. Edhe këtu mirë, mirë, po, na tretë të rrinë. Do me thonë dëshira juaj është veç për ku, me paret, për kontrolla, Po. për shëndet. Po. Për që të thamë. Ja, që të nër lastik bre rrije, vetë ta me që të mi e ke më shleru që shokon. Dhe shtirë, që 5 muj. A kanë thonë mjek që nëse i bën kontrollat ka mundësi që shërohesh? Do të do të më bëj operacion. Ja, po le ka shtirë, thane me bo, me bo, me pre, ku me nej, që shtë që 5 muj. Po i shoh. Po shakum hije. Pikon dhe dhe i dini Allah. E mërë, djali i murë dhe ujnë zet, i shtinin, se din kje si kanë legen, në ujë, në ujë, me krep. Ora atë edhe ha, lejti pa, tane me një. Po, me Po, na do, na, na do, shpina të. Do me thonë ti për ki vështirë edhe për me u kujdes se puna që Po, mirë ata këtu lë, shërkoni ngratis më isha me kap me djalë. Zoti i rujt inshallah, sa që i ka fëmijë. Vështirë. E ka punë, o dhe e shanë. sa për keni vështirë dimrit mja dal drut, Jo, dru, jo vëlla, që harqi. Veç për harë. drut shkojna me djalë, i bojna, unë i boj, djali bjeshme. Po vëlla i kena palu, pak që aty. Rryma, shtritimet, Okej, ta. Krejt, edhe ka ta se- Se pa vule. Se s'ka, me pasë kësha po. Një herë je në orë, pa pi prishë, të shpresë, vëlla, jam unë rri, edhe qere. Ja ma e nalë në rrymë. Po do të me thëjë tjetër kom marrë në rejtë. Janë gjite. A vjen a pes, e në orë, po, ka me bo, unë me qire rrije. veç shëndeti me konë. Edhe jo Po. thash, mos e nani se jam i smut në otën dalën. Apo ti marrin parasysh kur pi thu është i smut, mos na Po, faleminderit se jam kanë të palu të dru prej ti djali. O zot, je i ri. Pe premi në farmatur jashtë, unë e palajsha. Ka dy cepa, se s'mojsha. Hypi polici, tha, më jashtë, njëni tha, jo se i smuta. Lene, tha se gjena. Ja, faleminderit. E djerën, sahat më të për. Dhe u kanë këput rryme. Po, vëlla, Tani erdh njëni Henriqi, me zonë, të kupën e. Pa mos më që ta shonë. Po e letë jam edhe pa, me qiri rri. Dhe këto ka qef më çu me hec pak. Po edhe me hec, na se lajna me punu ma. Ma ke... Veç për nevojat veta. Po, po, ky, ky na ka mojt, me që të këlybe, që të, që të si, që po rrina, na ka mojt. Sa djali ri, me shosat, në përshi, me nga, që ka qërë bë. Se dhe shanë që tëre, pa hahet, buka e, e kina. Po të nga me unë bukë më shumë. Një e ka. Inshallah me krejve, inshallah një mirë, ma mirë. Një, një qik, një djallë që ta e kam kejt. Do me thonë veç ju tre jetoni këtu. Po, Po, veç ta tre. O, Nash, Me kon mirë, me kon mirë, që shë deti, po mirë, unë s'pe hau, na, shka të mujna, mujna, shka ka, s'ka, edhe kërë ka thonë. Po, kë, shtirë është, me pon ka që pesë Cili i shkon mesazhet për njerëz që të shohin edhe me të ndihmu. Vetë për ta, vetë për ta me qu, me bë të parë me qu në për mjek. Një social, shka të merë, 20 euro i kanor, për, për kjo kra. Për tjetër sa një. Për mu keqe, për to keqe, për djallë keqe. S'ka le qeme. Për Djali, sa vjet i ka? 24. 24. Për çka keni Po, nevojë doj- ma shumë ti? Më tre, që e kalë kë, edhe për ta po, veç me quna për mjek, po e, ju me quna për mjek, kam qef me shlirue, pes muj për ta, sa mirë me nejtë ka është, ungjën, kam qef me dalë pak në prabërre, me po mire, Allah vështirë, edhe për një social, Allah për ne vështirë. Me një social nuk mundeni me ja dalë. Jo, vëlla, jo, për këkra. As familjar nuk ju ndihmon kërkush, ose na i afërm. Jo, vllazni, unë e kam vllazni, po s'kam për veti, se nonën e smut, babën ka dek, qysh jam ka dek, motra ka dek, vetëm unë jam. S'kam as këta. Unë e më dalë për burrin tem, në ashtim në më një mujnë, dykosh gjinja për veç me shliru burrin. Do me thonë lutja jote është veç për shërimin e bashkëshortit. Edhe pak edhe pak edhe me një mu edhe pak për harqe. Për që të punë jem darë, ma shumë edhe për burë, pak edhe për harqe. Për një social, çka me bo? Një social për këkra. Për tjetër sen ty. Djali punoj 4 ditë, në që të një. Me që të pare ka një herë, djali vjen, e qëtë e mjeki. Trejt. Një taksi me të Prishtinë. Unë e kërtamin gjë të bëjë. Do me thonë edhe djali po punon, po, po, s'po mundet me ja dalë as për Jo, vëlla. buk me që ato pare. Po ka një kur po tepër tepër që të e lojna bukën. E qojna, sa e merë taksi. E mjeki, këta këshirë këto, Thirë edhe për tavla, për djale, për burre, edhe për veti. Na shpresojmë shumë që Zoti m'ju ndihmu, edhe me pas bamirësa që kontrollat, m'ju ndihmu sa do pak me harq, na ju falenderojmë shumë e inshallah Zoti ju ndihmon. O faleminderit të dyve. Faleminderit shumë.